Një sasi prej 38 kg cannabis sativa është sekuestruar nga policia e Pogradecit në vijim të operacionit Hudonishti, i ndërmarr prej më shumë se 2 muajsh nga efektivët e qytetit juglindor. Sasia e drogës ishte duke u transportuar me një mjet tip skaf përmes liçenit të Ohrit drejt Maqedonisë së Veriut. Sipas policisë, në bazë të informacioneve të siguruara gjatë periudhës hetimore, si dhe gjatë kontrollit të ushtruar nga shërbimet e stacionit të policisë kufitare të Tushemishtit dhe komisariatit të Pogradecit, në liçenin e Ohrit u konstatua një mjet me të cilin autorët e dyshuar po trafikonin drejt Maqedonisë së Veriut sasinë e drogës që u sekuestruan në cilësinë e provës materiale. Po ashtu policia ka sekuestruar së bashku me skafin një gomone, një automjet tip Benz, si dhe sende të tjera që kanë ndihmuar për kryerjen e kësaj veprimtarie kriminale. Efektivët prangosën në kushtet e flagrancës dy shtetas që po transportonin drogën dhe u shpall në kërkim një tjetër, e cila u procedua penalisht për veprën penale mos kallëzimi krimit. Më herët gjatë muajit korrik kur nisi operacioni Hudonishti, u arrestuan në flagrancë dy shtetas, si u sekuestrua 23 kg kanabis, sasi e cila do të trafikojë jashtë vendit. Hetimi po vjon nga prokuroria e Pogradecit për dokumentimin e plotë të ngjarjes, kapjen dhe vënien përpara përgjegjësisë ligjore të personave të tjerë të dyshuar si të implikuar në këtë veprimtari kriminale.